Përshëndetje, shiko Shtepi. Sot e kom vendosur pregadit do Gjiz për Pite. Perbersit I kemi këtu. 1,5 litër Qumsht, limon I qesmi, 2 Lug Uthellës, edhe Uthell, 9% e qesim, 2 Lug Uthellës. Bismillah, pja fillojna me rrezim zjarrin, edhe qesim tomlin. Do ta bëj do Gjiz të mirë për me gatu pite. Nga del 1,5 litër për një pite sa dush, ose një përpeq do ta pregadis. E vlojmë qumshtin, temperaturë të lartë, Gjizën, përpara ju kon me shamia, me asin e kanë kullu, si ta shkullu sa e shpesh është e mirë. Bëhet qati, si ka zonë të vlojnë. Masi të vlojnë, ja qesim uflën edhe limonin, dhe I përzim sa ma shpejt, kadal e ndalim temperaturën, ma pak, është të vlu, që gati vloj, dhe largojna nga shporjeti, dhe ja ndalim temperaturën, e lom në 5 temperaturën, qesim ufull 9%, një 2 lug, dhe vazhdimisht të e përzi, e dojmë për mi shporet, Mashallah, ka zonë me një rend më shpërnda, edhe shpejt I bëhet. Qesim edhe pak lang limoni, e merr një heshit mirë. Gjiza zihet shpejt, që ndali temperaturën ma ka dal. Mashallah, na bëhet shumë e mirë, ka zonë me da hyrën, edhe të e përzi vazhdimisht, nërsa të bëhet gati. Mashallah, e lishoj ujin me një rend, që ka lishu ujin, hirën e ka lishu hirën. Dhe e zim pak sa të na bëhet. Ndalim rrimës, pas ka nevoj veç me ja qitë uflën, dhe pak lang limoni. Gjiza është gati që ujin e ka lishu krejt, është zjar, dhe e lojmë qëto në të bin Gjiza të poshtë. Gjiza është e gati, ka lishu hirën krejt, që u bo shumë e mirë. Gjize Qumshtit, me një kullus të vogël. Gjiz shumë të mirë. Gjiz ashtu pijake. Ska nevoj përpara me shërbetet të pastërta, kanë kullu që si kullu sa e shpesh, e merë kejt që tu e len. Që hira na kam betun. Të ujin shumë mirë. Të vet.
qesim të kryp dhe pregadisim hazër për pite. Qesim pak, tamam krypën e ka. Dhe gjiza është e gati. Gjiz këtë si po canka. Gjiz frish. Gjiza shumë e mirë është. Qesim pijatën. Gjiza u kulluar. E këtu të qesim të ne. Ujin që ka metën. Kjo ka metë hira. Hirun për para që shitëshin është e mirë për ilaç, për me pi, për krejta është e mirë shumë. E do të përgatisim një pite, do një ditë, kismet. Gjize mirë, na boft mirë, me speca, e bojna, me pite, e qesim për peq kismet. Do të përgatisim një përpeq një ditë, që shumë na knaqë, na dele mirë. Ju përshëndes, ju faleminderoj.